Një përmbledhje se. Jo, se kjo katërshe e parë analizohet më lehtë. Ke këto këtu kam një dy pikë pyetje që duhet t'i ndajmë me kolegët. Për shembull, po flas kështu popullor që ç'ne Maqedoni dhe Malizi dhe nuk shikojnë që Kroacia, një vend vërtet për të marrë model. Sakt. I cili po ka shkuar në Europë. Tamam është modeli më. Dhe mund të ishte shembull për ne. Modeli më shumë më tipik për ne me 4.4 milion banor kanë arritur gjithë ato suksese, qoftë në futboll, po themi. Nikoj që Malezi dhe Maqedonia padyshim e kemi fqinj, ka shqiptar aty, mund të ketë ndikuar dhe kjo. Kemë marrëdhënie miqësore, por Kroacia është diçka që nuk e di, edhe shumë autorë të njohur tani kanë shkruar që në marrëdhëniet me Kroacin do t'i forcojmë shumë, sepse janë një aleat goxha e mirë në Ballkanë dhe vërtet kanë qenë gjithmonë mbështetës. Ma dhe edhe në raportet që kemi pas me Serbin, Kroacia ka qenë gjithmonë krahun ton. E kuptoj. Por pra, Kroacia, në... këtu do dalë një tjetër, si tu është, që ose po e zgjasim. Jo, të lutam. Po dalë diçka tjetër. Shpesh gjykimet nuk i kemi të bazuara mbi fakte dhe informacione të plota. Shpeshherë është efekti mediatik. Shpeshherë i fusim në klishe apo në unë e quaj skem arsyetimi dhe skemat dhe shablonet janë shumë inerte për të ndryshuar dhe mbetemi aty për një kohë të gjatë. Do flasim edhe më vonë dofta. Dhe në këtë sens tem ne nuk arrim të zhdërvjellësojmë mendimin e njerëzve që nuk i ndjekin zhvillimet me shumë vëmendje që nuk lexojnë më shumë. Edhe në raport me vende si, po them, ja dy tipike, Kroacia dhe Franca. Tipikisht Franca nuk ka pas në qëndrim kaq dashamirës me ne historikisht. Dhe ne kemi me 1% të lartë. Ne kemi 1% të lartë. Franca kemi 74.2. Ne kemi pranë po, po ndoftë ajo tendenca më që është një vend i fuqishëm dhe kohët e fundit janë përmirësuar marrëdhëniet dhe ka pasur takimet kryeministrit me kryeministin me presidentin Macron. Presidenti ka qenë këtu, ka folur shqip. Po, një ndikim i momentit më tepër se sa lidhje historike. Që lidhje historike ne me Francën përgjithsisht, në Francën na ka njohur shumë pak. Në vija të përgjithshme, kur flasim për mënyrën se si ndërtojmë ne një vlerësim për një vend mik, faktorët janë nga më të ndryshmit. Janë të ndryshëm, por kanë frikë se nuk kemi një grup caktuar faktorësh. Në mos të zonat rurale, po ndoshta edhe në një pjesë qytet, gjykimet bëhen mbi bazë blok skemash, para gjykimesh, mos njohje, kjo është më e rënda. Mos njohje. Fakti që domethënë edhe ndoshta edhe mungesa kujtesës historike dhe sociale që ekziston tek ne harrojmë shumë shpejt, shumë gjëra nuk i fiksojmë. Dhe mbetemi të përshtypjet e momentit, efektet mediatike të momentit, shablonet të paanalizuara pse? Ngjarjet e mëdha politike, plus edhe kompleksi që kemi trashëguar disi inferioriteti.